Ajo, na ka dërguar. Përshëndetje. Shpresoj që të mund Adelina ta lexoj këtë mesazh se nuk po di qysh me kontaktu me të. Po shpresoj ta merrni parasysh. Jam Gjuljeta Berisha nga Peja, deshta me ju lutë se kam një hall të madh. Jam e operuar nga kanceri, nënë e dy fëmijëve kam probleme familjare me burrin. Donë me më largu nga shpia, që gati një vit e gjysë. E kam këtë problem. Rasti më është i lajmëruar edhe në polici, po më kërcënon për prej ti, po kam kërcënime prej ti gjatë gjithë kohës, më falni. Çdo ditë më thot lëshoma një shpinë, po nuk po kam kam jamajt. Ju kësha lutë, qysh muj me pas kontakt me Adelinën me më dihmu për strehem se po du me mbet në rrugë. Kjo është një prej atyre shumë mesazheve që ne i marrim, por historia e Gjuljetës është aq e ndjeshme. Sa i kemi të pamundur të rrim duar kryq dhe të mos e dëgjojmë hallin e saj të madh, të cilin ka vendosur ta ndaj me neve në këtë studio. Çka e shkaktoi këtë krizë? Cilat janë arsyet që bashkëshorti po kërkojnë largimin e saj nga shtëpia? Dhe pse fundi fundit po merren vesh për ndarjen e pasurisë? Flasim me Gjuljetën në studio. Zonja Gjuljeta, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se na ke ardhë. Unë të falenderoj shumë që je në këtë studio dhe mbi gjitha të falenderoj që rëfimin tënë personal ja ke besu emisionit tonë. Na thuaj fillimisht si je. Mirë. E dim që nuk është e lehtë, as kjo që do ta rrëfesh. Si fillim na thuaj, na tregoj historinë tënde me bashkëshortin. Kur u njohët, kur ishte njohja juaj? Para 17 viteve e më njoftu për mes gruz dojes. U pëlqym, pra mu martu, kena pas kushtet e fështira, me një rogë, po me që ato kushtet kom pranu me jetu me të. Se e dashtët mbi që tha? Po. Keni qenë e dashuruar në të? Po, po, jemi pëlqyt dëtë, linden 2000. Që jam për mashalla, i rujt zote? Po, palminderit, po, kemi pas probleme, po si gjdo qeftë. Po, para 2 viteve, diagnostikova me smundit kancerit, gjirit, operova, që aty morë të poshten. Që ka ndodhe që morë të poshten si që të një lidhja juj? Nuk e di, nuk e pranaj si shqipajtimit me jetu bashkë, nuk ka interesu heq për mu. I kom kry kimioterapin, kretë mitë më kanë qumë. Në për spitale, në për kretë, nuk ka pas kur qëfar interesimi. Të thotë bashkëshorti me cilin keni kaluar disa vjetë, në një farfor nuk e pranoj smundjen me cilin ju jeni balafaquar. Cilat ishin arsyet? Biseduat me të, provuat të kontaktoni me të? Cilat ishin arsyet që ai... Po, kom provu, po... Qëfar ju thoshte bashkëshorti? Ajë të në kuhën, më ka thonë, delën prej shpisë. Del, me rithmi, del, por nuk kom pas ku më shku. Qashtu në qatë presion me smundje teme që jam përbal, nuk kom pas ku më shku. Kom deq aty me fmi, e fmija e kam përbalu edhe dhunen në shpe, e unë nuk kom ujtë smive më të regu për smundje në teme. Të në kohë nuk kom shif. Edhe sot nuk e di fmija mi prej që kafit jam unë e smutë. Ju kom të regu, e din që jam operu, po të në kohën të ju thonë, dora, ma vra një dorën, se s'kom desht mi mbush të smit edhe... Zonja Gjuljeta, unë e kuptoj që ju jeni shumë e emocionuar. E kuptoj po ashtu dhe imbjen që ju e keni. Por ju duhet ta kuptoni që ne duke mos qenë në shtëpin tuaj, duke mos e ditur se si ka rjedhë situata, duhet të të regoni në mënyrë pak ma kronologike. Mbi gjitha ne duhet të kuptojmë cilat janë arsyet që bashkëshorti nuk po ju don juve monshve. Nuk e di, nuk po don me jetu me mu e me fmi mu. Nuk po don me marra e obligim, ndaj me e, ndaj fmive, ndaj asë nuk interesuat për fmi, asë nuk e di. Asë nuk prananaj, asë nuk fol me mu. Nuk fol. Po qëfar dëshën e ju? Pse bashkëshorti është ftohur nga ju, është ftohur nga fmitë? Pse unë e këmë zbulu një lidhje tina,
a e kish pas lidhjen edhe për para, para se me musmune, po tana e zbulova. Rastin e kom paracit në polici, është i paracitun, po ajtona edhe ma shumë ushtrejk edhe unë, basi që e kom lajmru në polici, se më thejke qëfar gruje jeti që e lajmru në burin në polici, po se cila feme ndut me më kuptu që asune se kom pas let, me lajmru, po nuk kom pas gjithje tjetër. Sigurisht, nuk është e let për as një grua. Unë e kam thonë gjithmonë që ne, në fakt të gjitha gruat lidhen me qëllimet të mira, që ta ken një familje të shëndur dhe të lumtur. Por që gjërat ndryshoj me kalimin e kohës, si që ka ndryshuar në raportin tënd dhe të bashkëshortit tënd. Këtu e përmandët policinë dhe këtu janë disa dëshmit cilat unë i lexova. Dhe i pash që është e vërtet, ju e keni paraqit për dhunë bashkëshortin në polici, keni pas mbrojtje nga policia, ju është ofru strehem, por cila ka qenë arsyeja që ju nuk pranuat strehem nga shteti? Jo, nëse vetëm unë do ishin me më strehu pa fëmijë, se fëmija të mëdhaj, unë nuk kom pranu. Unë nuk kom pranu kur qysh mu do apri fëmijëve. Paloma. Po, sigurisht, një paloma, Medina, ju lutem. E nuk kom pranu mu do apri fëmijëve, kështu qysh. Deri, momentin e fundit, unë nuk largu në apri fëmijëve. Jo, këtë nuk mund të pranoj asë një nënë në këtë botë. Ju tha që po përjetoni dhunë nga bashkëshorti, dhunë verbale, por ka ndodhë që të ketë... Në palomën. Tash me njëherë e sjellin palomën. Tash me njëherë e sjellin palomën. Halo. Nuk ka problem, jemi drejt për drejt që s'ka është e kuptuashme. E thamë që keni pas dhunë verbale, bashkëshorti ju ka kërcnuar, ju ka ofenduar, ka ndodhë ndo njëherë që ka pas edhe dhunë fizike? Po, më ka sulmu dhe me fikë. Po, ai nuk e prana i ke. Nuk e ka pranu ata. I kam pa fëmijët skenat për cilat po fletë? Fëmija, jënë konë aty. Qëfar thonë fëmija, sepse nuk janë edhe krejtë të veqër, për të mos e kuptu që ka probleme në familje? O, fëmija, e din ata krejtë, po... Unë e krejtë i kom marë në biveti problemet, krejtë, ata janë me mu, ata nuk rinë me ta. Ata me mu janë, po ku me shku, nuk po kam ku, am besan, nuk kam ku. Qysh është me jetu në netin kol me një burri, cili një kostish kërkon, ju me dalë prej shpis, ju shkakton dhunë, ju shkakton konflikt. Au, qysh është, qysh kur nuk i sigurime ndajtë gjumin gjumë me bua, besën, unë e hi natë, terit zdritët, unë nuk tjejë. Se s'jo me sigurët, nuk jo me sigurët, thmija, thmija si thmija, rinë sa rinë, pa da ta po flejnë, se djali qohet më shku në shkollë. Unë e ri derin sa va, deri sa zdritët. Këthejet bashkëshorti qdo më bramja në shtëpe? Po, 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 ajë. Ka dhomre vetë, rrën dhomre vetë. Ju tha që keni zbulu një lidhje, që aje ka me një grua tjetër. Kure keni zbuluar këtë lidhje? Në basi që... Dhe a ka qenë, aje janë kryu problemet edhe më shumë, pasi ju e kuptuat që aje është një lidhje? Po, po. Qysh e kuptuat? Po, aje tonë kohën rike telefonu. Të soj interesu për kur gjo. Tonë kohën telefon, une e disha që diqka ashtë. Se 60 vjeqarë është, bre. 60 vjetë i ka. Dhe isha diqka është, të na, ja, nuk disha që shmero në kontakt, a dhe isha me zbulu, ja blejti djallit një telefon, aty e ka, Facebookin e ka qelë. Edhe aty të na unë i kom përcil mesajet për mes messengerit, po nuk ka ditë. Aj nuk e ka ditë që ti e ko e kuptu, po pas ta i tregove ti që e ka kuptu. Aj e ka ditë që e kom kuptu, po nuk e ka ditë për mesajet. Që i kom pa unë e krejtë të në kohën mesajët, edhe fëmija. Qëfar të tha kur të e kuptove që aji e ka një lidhje tjetër? Kur që heqë, aji nuk e prana i ke një kohë, nuk e ka pranu. Po, une me faktet të na i kalëzaj isha me fjallë, që ka kom ledzu, që ka shkrua i vetë. Ti ke e gatshme dhe pas e kuptove që aji ka një lidhje tjetër me e qëndrushpe, me të? Po, une me fëmi, une veq hatri fëmive, se s'kom pas ku me shku vjetë, pri dhunës, një mu jëmë dalë, jëmë shku të agje jemë, kom dhejtë. Erdhë, vike, kojke, të si cili agje jemi, të vlau, e kom pranu gabimi, nuk bëjmu, u këtheva hatri thmive.
mos mi do prej babes, edhe me të kaldu drejtën, ku me shku, a rihet të kur kusht mund është me ndejt. Një na dy, nuk... Peshe vetë që shion kushtet në Kosovë. Jam këthy, haj që po bëhet mirë, po opet vazhdoj. Nuk ka për mirë që... Cila është situata që i keni aktualisht në shtëpi? Une me fëmijët e miri një kuzhinë, kam një dhomë. Aty që aty ri, që aty flej, që aty krej. Kur së është i disponumë, bërtet, unë i marë fëmijët, delni, shkoj. Erë të një agjë, erë të një dojë, rini na dy, opet këthena, se s'po kom ku. Nuk po kom ku. Po qëfar thëtë kur këtheni në shtëpi? Si të më shepë se e ardhë. Atë kom thosë du me të po në shpi, tonë ku në thëtë, del, kjo është pia jeme. Qysh rë njeri në shpi të huj me zërë. Tonë ku në thëtë. Po pëse bashkëshorti nuk për largotë, ma si aji nuk për mundët me ju duru juve dhe fi? Shpia jeme, po thëtë është. Se i kom thonë, del ti diku me qiro, largau, lena ne veratë. Jo, shpia jeme është. Me qëka mbëhet bashkëshorti a punën? E ka pensionin dë veteranve dhe punën privat verës. Po nuk interesohet. Une me qatë pension 100 euro e marë, pension invalidor, me që ato duna mu përbalë, me fëmi, me vetën, me kretë, kam kontrola në Prishtinë. Une kretë me që ato veç me ndime në familjarë, vetë mi që e dinë që shë kam situatën, më ndimojnë, sa me kalu dita ditën. Kush po të ndimojnë më shumë? E kam agjen, i kam dy vlozen, po edhe ata me ka një rogë jetojnë, po me që atë mundësit vetën më ndimojnë. Qësh ja dole gjatë kimioterapisë, qësh ja dole gjatë kosa o përbalëshe me së mundja? Kimioterapinë, kërë jëmë shku, djali i halës edhe buri i halës më kanë qënë të në kohën, ata më kanë edhe me kërë. Po edhe atje ka posë, një herë vëtë me këna ble kimioterapinë, se ka posë. Të gjullpona në që ishin mi ble, po jo, shumë të në rosteve ka posë. Edhe hopat në ka njepë, e kom kalumë, dyqysh... Po pëse po konsiderën të që së mundja e kancerit ti prishi raportet me burin? Pëse po e bën vetën fajtore? Unë e qatë mendime kom, se si e ka marrë vesh, e ka marrë të poshtë të mënjere, se ka pranu realitetin, jo mu përbalë me mëndimu, me konë krah jemi. Jo, nuk ka deshtë. Ndodhe kjo pasi e hoqë gjirin? Si e ka marrë vesh që e kam së mundjen, aja ka njësë me qëto probleme. Qyshke për ty me pas probleme në shpe, me pas halin e fmive, dhe një kësisht me umarë me së mundjen të ndë? Vete me qitë vetën, në poziteme. Qysh është probleme prej burit. Fmija, më dhimë shenë fmija. Mbaj fmijët në kratë temin, mundohu me ju jepë forës fmive, mos me më po ata mu që po mërzit na. Se mundjen të eme të e më shëfë pri tënve. Nuk e di asve që shë akom dalë. Amë besën. A i ke fëmit për kras? Po, se jënë të mjat më dhaj, ata i kam po akrejt situatën. Ata krejt i dinë. Qëfar thonë fëmit? Fëmit jo në thonë nanë ku jeti, jemi edhe na. Na nuk rrim këtu. Po, nuk po kam ku. Po kom, ku mi jam bojt, me kom për shemblë që jom pun me qiro dhe njëri, po as me qirë, me qka me pagu qiro, nuk po kom, me qka. Qa që po duhet me duru krejt, kur qëfar sigurije, nuk kom besom. Ju e tha që ndjeni shpeshe dhe kërsnuar, për pavarësisht këtyre kërsnimeve, unë ju pyta dhe para emisionit, ju prapë se prapë vendosët që historin tuaj me tregu publikisht. Pse? Se po lipi zgjidhje për veti edhe për fëmijët e mi. Me pas një strehim, unë e diku ku një natë qete, bëju në me fëmijët e mi. Amë besan. Sigurisht ju besojmë. Një gjumë me pas, unë e qetë, tjetër s'kisha tjeshtë. Tonë kohën jam stres. Që as pak stresi nuk ma do kjas mundja jeme. Êshtë shumë e vërtet. Po, nuk po mundesh mi ikë. Nuk po mundesh. Bëllë munduona me kone fort. Atri vetit mas parti. Atri fmive, se mbesin fmija rrugve.
Po. Çfarë thon familjarët? Kan provuar ndonjëherë vëllezërit më ballafaqu me bashkëshortin? Është qasi tipi që nuk mundesh kur qysh me fol me ta. Qasi tipi është. Nuk mundesh. Kam provu, po, bati, ava, nuk është qasi tipi që mundesh me fol. Unë edhe unë si gru, unë nuk kam ujt me fol, shlir, si buri me grun që shfolin, me zgjidh problemin, pse gjithmonë ai ka pas drejt. Në bindjet e ti? Po, gjithmonë ai ka pas drejt në çdo mendim. Ai ka thonë që ka të drejtë, apo? Po, po, ai mendon që çka do që bën, çfarë veprimi, çka do që fol, është e drejtë. Gjithmonë unë e s'kom ditë kur. Mm-hmm. Aden, ti nuk din. Pasi e pranoj bashkëshort, ai ka pranu bashkëshorti që e ka një të dashur? Oh, e ka pranu, po unë me fakti, kom kaldu si s'ka pas ku me ikë. Po, mm-hmm. Si tonë që shmundohen. Jo, nuk është që shpo me ndën te, jo. Mm-hmm. Po, ato mesajë, ato unë i kom pa... E fjallë që mi ka thonë. Mm-hmm. Tash, që po kërkën largimin tuaj dhe të fëmijëve nga shtëpia, dyshon që është për ta sjellë atë në shtëpi? Për të kriju një jetë të ri? Nuk e di. Ajo, nuk ma mërmendja se nuk është i Kosovës. Nuk ma mërmendja që vjen se nuk janë kushtet qysh me ndojnë, se edhe që aty ku kom jetu shpia është katastrofë. Mm-hmm. Po, të bëjë në zgjidhje për thmi e për veti, a i leta jeton jetën e vetë, basi po donë. Nuk po donë me gruaj me thmi, leta jeton jetën e vetë, qysh donë. Mm-hmm. Nuk i përzina. Deri tash s'ka deri tash mundo, vjeti kom, jom hi me gjykate, me krejt mundo, u këthy. Jo, nuk bajmoje, jo, mos më largu prej thmive, mos më largoje. Hajde, u këtheva apet. Tash, jo, tash po me ndu, s'po pa bost të rehem, nuk po muja as mu do. Mm-hmm. Nuk po kom. Ku? Po, pa vërsisht që ai kërkën, ti është të vështirë kur nuk e një adres ku me u drejtu edhe ku me shku. Jo. Kur ju këmë lajmëru në policia, ata më kanë thonë me shku në strehimore. Mm-hmm. Po, unë e s'kom pranu. S'kom pranu puna fëmive. Fëmit janë të moshës që s'mundesh me i marrë me vete? Fëmije, djali është 16 vjeqar, qika është... 14, qika 16. E jo atje nuk i lejojnë. Në strehi more, se jonë të mdhaj. Po, dhe atjeri një ko... Katëna, ka, qka... Katëna më shku. Është e vështirë, është e vështirë, në fakt. Qfar ka siguru shteti? Qëfar shteti të ka siguru që nga momenti kur e ke denoncu burin për dhunë në familje? Mu kur që, une e kom pas, që shë kom lajmëru, kom lyp urdhër mbrojtje me pas, kom mm-hmm. pas 6 mujë urdhër mbrojtje, me 60 orë më ka kalu, 6 mujë kom pas, më kanë thirë policia në telefon, më kanë vetë për situatë, për thmi, qysh janë, qysh o gjendë janë në shpi, jo në interesu, janë interesu. Kur që farë mbrojtje tjetër, jo. Mm. Ata më thëshin, shkoti në shpe, ne e qesim ata pri shpis, shkoti me burë. Po, ata më qojnë shpe edhe shkojnë, e që... Ku o nata? Une që ata nuk kom pranu, se s'kom gudzu. Nuk kom gudzu, në mu këthy, aty të na mendejt. Ata me qitë burin, e mu me mblon me thmi aty. Më thësha, vje nata, policia me konqirin ton kohën, aden me të rujtë të njeri. Po, kështu s'kom putu. Tash, qëka të frikëson më shumë në raport me bashkëshortin, sët, në momentet që po flasim? Une veq i tutë në matë keqës. Qëka tutë është? Po shini vetë që shpondodhin rastet. Po shini vetë rastet në Kosovë që shpondodhin, që asaj na i tutë në matë shumëti. Duke nuk një... kom siguri, drejten nuk kom siguri. Duke njohur bashkëshortin, për vitet që keni kalu bashk, mendon që është në gjendje me bodi që ka të tilë? Ai moment është. Moment është. Kur ka të ndu dhe shumë tjera se ende mi bo, moment është. Qka ka të ndu bashkëshortin dheri tash që ka qenë më rënda për ty?
Këtu jonë të lajmë rumbë në polici, po... S'kisha deshte dhe... Gjithë shka që shumë... të rezikon ty, mundem i mos me fa. Ato janë të lajmë rumbë e raste, kret është... S'kisha guxu ma tepër me polë. Mm-hmm. Po për këtë që e fole deri tash, ndihesh e rezikume? Po. Po, që shjo... Po që ka të boni me gjithë forcen, guximin, me dalë publikisht dhe me tregu halin tënë? Une, kom marë portën, vetëm kom desh një zgjidhje me po vetëm për vetje dhe për thmi, me pas një strehim, une, për vetje dhe për thmi. Edhe me vazhdu një jetën, sa kom të shkru me pak në qëtësi me YouTube. Besam. I thëm vetit, vetëm një natë, me pas une, një shpiteme ku nuk më thëtë kur kush delë që shpia jeme. Edhe me vdekë së kësha postet. Am beson, një natë, vish një natë me dejtë me fëmit mi une. Një gjume po e qetë. Unë së kësha lypë tjetër. Isha pajtu. Vetë me kësha di që ju lusë mi vetë diçka nuk i do në rrugë. Ju kuptojmë mirë, edhe kuptojmë sigurisht edhe situatën në cilën gjendesh, dhe realisht, zonja Gjuljet në këtë studio, i kemi... Nuk është emision bamirës, që është e vërteta. Nuk është emision i cili është nisë për me qenë, për me pas një emision të tilë. Por rastet si puna juaj, rastet të tjera që ne kemi pas në këtë studio, dhe që fatmirësisht falë numrit të madhë të njerëzve bamirës, ja kemi dalë, me ju bo zgjidhje, unë po shpresoj shumë që edhe ty kemi me pas mundësin me të ndihmu. Po shpresoj me zamër. Dhe në këto momente ju bëjthirje gjithë shikuesve tanë që po në ndjekin, ta dëgjojmë historinë tënde, ta kemë parasysh rastin tëndë, dhe me asa ju thot zamëra, të ndihmojnë. Dhe sigurisht, e them edhe njerë publikisht, ne nuk pranojmë të holla, nuk pranojmë asgjë që mund t'jetë bare ju, ne thjesht mund t'i lidhim të jemi ur lidhse mes teje dhe mes njerëzve që do t'ofrojnë ndim gjithmonë duke e kriju një rehati për ty dhe për fëmi të tu. Shola. Ku do t'a bësh natën sonte? Sepse... Nuk e di asve. Nuk e di. Njën e priktuj, du t'me shku, më këqyrë që shtu situata në shpe me fëmi. Nuk kritë në barët prej situatës. Nuk e di. Unë shpresoj shumë që sigurisht të ndodhë më e mira. Ne pa tjetër që do t'a lajmërojmë policinë që t'kenë kujdes në rastet i vendosë me e kalu natën në shpesonte. Dhe nga kjo studio bëjmë thirje edhe njëherë që njerëzit po... Nuk dëshiron me ardhë policia. Nuk kisha deshë puna tina, preses. Ne kemi përmbrojtjen të ndas, gjë më shumë. E di. Unë e mëjë edhe me smendajt në shpeja të mi mardhë mitë me shku diku. Po një natë dy ma te, për nuk po mëjë kërku. Së po mëjë mi u po barë kërkujna. Nuk po mëjë. E kuptojmë. Pa tjetër që e kuptojmë. Ne duhet të shojmë se si do të ecim tutje situata, ne do të merrim me rastin tënd, ajo qëfar mund të kërkojmë nga te dhe që e kërkoj në këto momente është që të kesh kujdes për vetën dhe fëmijët e tu. Po mundona... Deri në momentin kur të bëhet një zgjidhje. Mas parti po mundona për veti, për mjë dalë mbrojtje fëmijëve, po jëmë shumë e mbushme, kuptam. Ju kuptojmë, por edhe ju duhet nga kuptoni neve që në rras që edhe bashkëshorti deklarohet, reagën, dëshiron edhe ajme folë publikisht, ne duhet t'ja japim edhe ati mundësin që t'flasë, pasis kështu ndodhë në këtë studio. Kështu ndodhë, ne i dëgjojmë rëfimet fillimisht, i shohim situatat se si qëndrojnë, dhe pastaj pasit të përfundojnë rëfimet e personave që ne i kemi në studio, sigurisht hulumtojmë edhe për palën tjetër. Ne numrat të telefonit i kemi,
të vendosur në rjetet tona sociale dhe pa diskutim edhe përmes faqes tonë në Facebook, mund na shkruajnë dhe ne mund të përgjigjemi për rastin tënd. Unë uroj që të ndodhë më e mira për ty dhe për fëmijët tu. Faleminderit shumë për ti. Do të mbesim në kontakt pa tjetër, kjo është veç fillimi për ty dhe për të ardhmen tënde. Regjia më konfirmoni nëse kemi kohë për të vazhdu, nuk kemi kohë për materialin e radhës, që vazhdojmë me performancën e fundit të Florentit.